Nisi me një zhvillim të fundit, një banesë private është përfshirë nga flakët pas ditën e sotme në afërsi të shkollës së bashkuar në kryeqytet. Raportohet se në vendngjarje janë të paktën 4 mjete zjarr fikse, të cilat po punojnë për shuarjen e flakëve. Detajet i sjell Sara Demushi, gazetaria Euronews Albania. Sara, të përshëndes, cilat janë të dhënat më të fundit në lidhje me ngjarjen? Mirëmbrëma Mirela, në fakt ajo çfarë ne kemi raportuar më herët bëhet fjalë se është një zjarrvënje e qëllimshme për shkak të problemeve familjare, por ne ndërkohë do të kemi mundësi të kemi edhe një komunikim me një prej familjarëve të kësaj familje, e cila është përfshirë ditën e sotme. Bëhet fjalë për një banesë private në zonën e Alliasit, ku fatmirësisht nuk raportohet për dëme materiale. Forcat e shumta zjarrfikëse ndodhen aktualisht në vendin e ngjarjes dhe vlen të theksohet se tashmë vatra aktive e zjarrit, e cila u neutralizua pas ditën e sotme rreth orës 18:00, është në kontrol nga shërbimet zjarrfikësve. Ndërkohë aktualisht ndodhen gjithashtu 4 mjete të zjarrfikësve, të cilët janë duke monitoruar të gjithë situatën. Ndashmë do doja të ndalesha tek intervista që e theksova pak më herët, është një prej familjarëve, e cila do të na thojë më shumë lidhur me këtë zjarrvënje të qëllimshme. Mirëmbrëma zonj, ku ishit në banesë në momentin që unë nuk kam qenë në banesë, kam qenë unë punoj me gjithë burr e fëmijë. Jam veti 11 veta, as pension, as një gjë nuk kemi, kam dy invalid. Kush mendoni se e ka vendosur zjarri? Unë i them se e ka vendosur bashkëpunëtor të nusës djalit tim. Të cila... Keni probleme ju me nusën e këtë? Është në proces divorti, dhe në një kohë që sillet jashtë normave të njerëzore, i themi, do dalësh për jashtë, fëmijëve nuk i u bën mes. Shtëpi nuk fshi, nuk lan as fëmijë si thën, ikën atë ditë nëpër hotelet, nuk vjen në shtëpi. A ju ka kërcënuar nusja djalit? Më ka kërcënuar, ka prur njerëz ke lokali ku punoj unë. Dhe më ka thënë konkretisht. Më kanë thënë që do të vrasim. E qartë. Kam bërë dhe këtë denoncim. Ju kam thënë. Se keni denoncuar? Unë e kam denoncuar për prostitucion në drejtorinë e policisë. Unë kam vajtë e kam denoncuar para 2 ditës. Jetoj në një shtëpi, një sekund, Sara. Sara, qartësoje zonjën e para të prezentohet me emër me mbiemër. Ju lutem, Sara, më dëgjon? Atëre, zonja të prezentohet njërë me emër me mbiemër. Sofie Shote. Tani të tregoj nëse jeton, vazhdon, jeton me... 96 mive. Ishtë nusën e djalit në një shtëpi... Vazhdon, jeton me ju apo ju? Jeton me ne dhe pretendon, kam bërë një sanë gjyqësore për ndarje, sanësa tjetër e gjyqësore nuk është bërë akoma, vajtë mu pezullua për shkak se nuk ishim avokat mbrojtës për momentin. Sa fëmijë ka djali juaj? Ka 3 fëmijë. Vajzën 12 vjeçë, djali 9, djali tjetër 8 vjeçë. Me kë jetë fëmijët? Djali tjetër e mbaj unë. I ka bërë me probleme shëndetësore, të rraur edhe të mërdhifur, që unë i di kam par vetë, kam marrë dhe shefat në telefon. Sa doma ka shtëpia e tyre? Kërkuar ajo të marrë fëmijët? Fëmijët e rrugëve të rinë gjithë ditën. Sa doma ka banesa juaj? Ka 3 doma. Një ka nusja e madhe, do më thënë që ka 2 fëmi, djale e vajzë, tjetë kjo ka një dhomë, një dhomë në tjetër e ka mund me burin. E qartë, nga zjarri, qëfar dëme shkaj, ka shpëtuar diçka nga orendit, apo është përfshirë gjithë shpia në zjarë? Dëmesh janë shkaktuar nga zjarri. Numë, 10 milion lek janë djegur, brënda, që i kam pas nga pensioni të ardhërët e djalit. Jo, orendit, lëri për legët se të do t'i shofi më vonë policia pretendimet, orendit. Sa i përket orendive, do jetë policia më pas? Nuk e di, po të më 10 milion lekë edhe ma shumë. Po sa i përket orendive, keni arritur flisni me shërbimet e zjarrfikësve, qëfar është në banesë të duaj është djekë? Qëfar ka shpëtuar? Si gjongel? Gjitha? Mund të vërtetoni, mund të shikoni. E kanë të siguruar banesën, e kanë të siguruar banesën, i kanë bërë sigurimet e durat banesës. A si majtë. Siguruar banesa juaj? Po besoj që do t'jete sigurot që ne e kemi blerë në 2013, 50 milion lekë. E kemi blerë. Keni t'jeni ku ndodhet nusja juaj tani? Nusja juaj me vjen këtu rrisë spektatore me duarën gjepat. Është aktualisht këtu? Po, isa t'je matan edhe e hoqën këtë forcët policisë. Ka thënë diçka, arritët komunikonit me të? Nuk ka folë fare. Nuk ka pranuar ajo? Ajo, në një kosisht, me atë qëndrimin e saj, e ka të pranuar. Në një kohë që para 3 ditës. A ka pasur njerëz në banesë në momentin që është vendosur zjarri? 2 fëmijët pra janë në përçatim. 2 fëmijët e saj? 2 fëmijët e saj, se njerin për të me majun. Dhe ja kam dërguar halët vetë sot në Durrës, sepse ka kriza
nervore, par dje e trova në spital, vjene merë dhe thot do të akyt në spi, nuk e latë të kurohet. Ajde një me muat kartele apur, vajtët e komisariat i bërra denancim. E qartë, ka probleme familjare, por dhe të raportojnë për... Dhe nga spitali, e kuptojnë zonjën, por do të përqëndrojmë të këzjari, Sara. Do përqëndrojmë të këzjari. Nervore, ka, ajo e ka marri, ka thënë që unë do bëjt qartë të dua, unë me fmitë. Sara. Flisni me shërbimet e zjarfikësve, kanë ardhur më herë në vendin e ngjarjes, kush i ka njoftuar? Kam marrë lagje, un kam tentuar dhe s'ma ka hap. Atë 129, atë 112. Kush ju njoftoi për zjarrin? Muam njoftoi komshia. Tu përball. Kjo. Bashorti, djem të tjerë kanë ardhur? Erdhi bashorti, djali tjetër këtu, nusja tjetër këtu. Edhe ato kanë divane, mobilje dhe frigorifer. Në këtë moment operatori do doja që ti kërkoja të ofronim edhe pamje të drejt për drejta nga banesa, ku vijojnë të jenë ende forcat e shërbimit zjarfikës, të cilat janë duke bërë të gjithë neutralizimin dhe këqyrjen e vendit të ngjarjes mbi shkakun, pavarësisht pretendimeve të zonjës, e cila në fakt pretendon se ka qenë pikërisht nusja e djalit të saj, dhe e cila ka vendosur dhe këtë zjarr, por mbetet më pas verifikimeve nga ana grupit hetimor për të kuptuar më shumë rreth kësaj ngjarje të regjistruar pas ditës sotme në kryeqytet. E qartë, Sara, e shmangim situatën familjare, është një proces divorci, palët mund të akuzojnë njëra tjetrën, mbetemi thjesht tek bilancet paraprake, do të jetë policia ajo e cila do të finalizojë deri në fund pas gjetjeve, se sa është dëmi i kësaj familje nga flakut që ka përfshirë zjarrin dhe natyrisht nëse kemi të bëjmë me një zjarr aksidental apo me një zjarr vënie të qëllimshme. Unë falenderoj shumë Sara për gjithë informacionin që sollet në studio lidhje me këtë ngjarje që ka ndodhur vetëm pak momente më parë. Jemi me pamje të drejtë për drejta, është një banese përfshirë nga flakët pranë zonës që njëhet të rëndom në Tiranë, si zona e shkollës së bashkuar. Vazhdojnë forcat e policisë duke kryer natyrisht në vendngjarje të gjitha gjetjen e gjurmëve të këtij zjarri për të kuptuar edhe shkaqet e shpërtimit të tij dhe natyrisht më tej është problemi i familjarëve të cilët do të kërkojnë një kompensim nga shteti gjithmonë në rastin që familja dhe banesa e tyre është e siguruar.